vazhdojmë me aktivitetin sot letrar, por kësaj radhe për të intervistuar fituesin e çmimit të dytë, Leonora Bruçaj. Leonora, si po ndiheni pasi u renditët e dyta si fitues e çmimit? Shumë mirë. Qësa kohë merreni me shkrimin, Leonora? Unë me shkrime merën që nga femiria, moshën 60 vjeqë që kam pas një poezi të votuar për nënën në klasën e parë në revistën Pionieri. Kështu që vazhdimi shkruaj? Po, vazhdimi shkruaj. Adhuruese e poezisë? Sigurisht. Antare e ndonjë shoqate shkrimtarëve? Shoqatë shkrimtarëve të Kosovës, po. Cili është mesazhi juaj për njerëz që shkruajnë? Sepse kemi dëgjuar nga njerëz që thonë, e sa e shkruan, s'ka vlerë, cili është mesazhi artistik në këtë rast? Mesazhi artistik është, krijo ashtu si që ndihesh. Sëpse ajo quhet art? Ajo është art. Sot çmimin e fituar ti dedikosh? Po, i dedikova klubeve. Shoqata shkrimtare apo klubeve? Okej, klubeve po të kohë nga ideja, dhe pjesë. Nga ideja, po shkoa ku që poetët janë pjesa me varfër e shoqërisë tonë. U mundova nga këndvështrimi dhe pikë qëndrimi më të pak dhe në t'indimaj. Ashtë kjo ajo forma shpirtërore me cilën edhe po, i rritë edhe poetët? Jam rritë në një familje humane, jam vetë humane dhe pëlqejket dukuri njërzore. Atëherë, dashë zotit që t'jemi gjithë mirë njës, t'jemi si ti, falimderit që edhe njërë. Falimderit gjithë mirë. 20 vite më parë, Mërgimi Berisha, ishte pjesëmarrëse në këtë manifestim si fëmijë dhe 20 vite pas sërish na vjen nga Suedia për në pej për të marrë pjesë në këtë manifestim kulturor letrar. Si po ndiheni sot në pej? Shumë mirë. 20 vite përpara, çish jemi si fëmijë? Jam mi sikur më kon në shpitem kur jam me mikrofon dorë. A të duket interesant 20 vite pas tash? Që ti je sërish? A të kujtohet poezia me cënë ke marrë pjesë? Njësoj. Njësoj për poezi, po. Njëtën poezi që sot dhe interpretove. Cili është mesazhi për moshatare tu sot? Për me shkru, apo mos me shkru? Me shkru, mu ndje, mu shpre, sot për mundët njeri. E mi qitë krejt fjallët, e krejt ndjenjat, e krejt që ka kena mena, mi qitë jashtë. A është më mirë me shkruaj poezin, se sa me bën një postim Facebook atje thotë, eh? Si duket? Poezia. Por edhe me ardhë me interpretu, eh? Sepse po. Edhe ne jemi pjesë asaj. Atë faleminderit që ke ardhur nga Suedia drejt për në pej dhe ne të urojmë shëndet, fat. Faleminderit. Faleminderit nga ana juaj.